Policia e Shkodrës ka arrestuar një 57 vjeçar banues në Shkodër, pasi u kap në flagranc duke vënë bastë sportive në lokalin e tij. Si dhe gjithashtu fshitë të ardhurat nga ato aktivitete, ndërsa mësohet se i arrestuari ishte i dënuar më parë për të njëjtën paligjshmëri. Ky operacion erdhi në kuadër të mega operacionit sundim i ligjit. Policia njofton se ky aktivitet zhvilloi në një lokal në lagjën e Imgjylbeku, ku vjeshin bastë sportive me celular gjithashtu policia sekuestrojnë në tilsin e provës materiale që e të arrestuarit me faqen online aktive për vëndjën e basteve sportive. Ndërkohë, specialistët për hetimin e krimeve ekonomik financiar në drejtorinë vendore të policisë në Shkodër kanë referuar materialet në prokurori ku ka nisur procedimi në gjendet të lirë për një 48-vjeçar banues në fshatin Mjet, pasi u kap në afërsitë të fshatit Stajk duke transportuar inerte aktivitet për të cilin nuk kishte licencë për kace. Materialet proceduriale i kanë kaluar për gërëis, pranë gjë katës e shkallës partë të juridikcionit për në shkoder për veprimet të meteshme.